Hoxhi Idris Kakruki, teolog i shquar dhe adhëtar i mirëfillt, rrunë e gjakun, kultivon egzimin, atëherë i dini shije fes, besimit, të mos bëjmë përçarje e urrejtje, se gjithmonë popullin shqiptare kanë përçarë mes feve. Hoxhi Idris Kakruki, themelues i këshillit të pajtimit të gjaqeve. Me vdekjen e Hoxhi Idris Kakrukit, bota islame e humbi një teolog të madh, kurse bota shqiptare e humbi një hoxh të shquar dhe një veprimtar të madh kombëtar. Hoxhi Idris Kakruki ishte njëri nga dietarët famëmdhenj të shkencave islame. Në veçanti, ai ishte njohës i thellë i shëriatit, jurisprudencës islame, fikut dhe usuli fikut. Pas kryerjes së medreses Furkan në Damask të Sirisë, ai vijon studime teologjike në fakultetin e shëriatit në Aman të Jordanisë, ku e kryen me sukses të shkëlqyeshëm në afat rekord. Kësë kohë, ai mbante edhe ligjërata në gjuhën arabe në disa xhami të Jordanisë, deri edhe para mbretit të shtetit. Ai e njinte perfekt gramatikën e gjuhës arabe. Këtë ma kanë vërtetuar mua dhe mulla Jakub Muhamedi, imam në Mynnen. Ka kryer fakultetin e shëriatit në Medine dhe ish reisul ulema Tahsin Tefiku. Me Hoxhi Idris Kosova jam shoqëruar shpesh herë gjatë viteve sa ndiqja mësimet në medresen e Isa Beut. Po thuaj, për çdo weekend e vizitoj atë në shtëpinë e tij në fush Kosovë. Me çeraz bizedonim gjatë dhe thellë rreth shkencave dhe filozofisë islame. Në këto biseda vllazërore vëreja që ai veç diturive islame kishte edhe njohuri të përgjithshme shkencore dhe filozofike. Dorën në zemër, ai ishte njëri nga hoxhallarët më të shquar, më inteligjente dhe më orator që kam parë dëgjuar në jetën time. Pas përfundimit të studimeve, ai për disa vite punoi si imam në xhamin e fshatit Kushopek të Shkupit, ku i bashkoi të gjithë besimtarët musliman pa bërë kurfar dallimi. Hoxhi Idrizi herët bie në kundërshtim me qëndrimet zyrtare të Bashkisë Islame, sepse ishte kundër devijimeve dhe shtrembërimeve të mësimeve islame. A ishte për krahas i madh i islamit burimore e fundamental islamik dhe i luftonte pa kompromis bidatet, risit në fe, si dhe kërkonte nga bashkësia islame dhe nga muslimanët këthimin në islamin autentike burimor, këthimin pra tek gjenerata e parë muslimane, Selefus Salih dhe të praktika sunnetike e Muhamedit alayhi selam. Pasi e përjashtoi nga puna e imamit bashkësia islame, Hoxhi Idris Kakruki u shpërngul me familjen e ti në Kosovë, ku një kohë me vite punoi si imam në Pozhoran të Vitis. Edhe këtu mulla Idrizi dha një kontribut madhor në ndërgjegjësimin fetare dhe kombëtar të shqiptarve musliman. Ligjëratat e ti ndiqeshin me kënaqësi nga qindra mira besimtar, jo vetëm në xhami, por edhe kudo në për oda e mjedise të ndryshme. Në veçanti, për Hoxhi Idrizin kishin respekt edhe konsiderat lartë, edhe intelektualet edhe veprimtarët kombëtar shqiptar, sepse ai ishte edhe besimtar i madh, por edhe patriot e atë dhe dashës si flak. Krahas mësim besimit fetar, ai përkrante tek rinia edhe vijimin e mësimeve në përshkolla, fakultetet e universitetet shqiptare. Rrjedhimisht ai ishte shpesh herë dhe mysafir në përshkolla, i ftuar nga drejtoritë dhe arsimtarët edhe profesorët e tyre. Mësimdhënësit e çmonin lart intelektualizmin dhe patriotizmin e këtij hoxhe të shquar. Hoxhi Idrizi një kohë punoi si imam edhe në komunën e Deçanit. Çuditërisht në këtë kohë Hoxhi Idrizi do t'i ndalohet ushtrimi i detyrës së imamit kudo në Ballkan me dekret nga Ria Seti Suprem i Bashkësisë Islame në ish Jugosllavi. Kjo për arsye se Hoxhi Idris Kakruki luftonte për predikimin e islamit burimor dhe ishte kundër fanatizmit, respektivisht kundër taklidit, imitimit të verbër në fe dhe thëriste në zbatimin e ijtihadit për të rritjes edhe rinovimit të jurisprudencës islame në kohë e hapësirë. Mandej atë botë bashkësia supreme islame në Jugosllavi e luftonte nacionalizmin shqiptar, për çka ishte kundër adhëtari dhe patrioti Hoxhi Kakruki. Sidomos aktivitetet dhe veprimtaria kombëtare e Hoxhi Idrizit do të shprehen madhërisht në kohën e aksioneve të mëdha të lëvizjes gjithë popullore të pajtimit të gjaqeve dhe hasmërive ndërshqiptare në Kosovë viteve të 90-ta. Hoxhi Idrizi bashkë me shumë intelektual, veprimtar, hoxhallar, prifter e shehler të tjerë do të jap kontributin madhor në pajtimin dhe bashkimin gjithë kombëtar shqiptar.
duke i pajtuar qindra mira familje të hasmuara shqiptare. Ai mori pjesë aktivisht në pothuaj çdo aksion pajtimtar, duke e kthyer gëzimin në shumë familje shqiptare. Nga kjo kohë të gjithë shqiptarët e thërrisin Hoxhën me nofkën Hoxhi Idris Kosova. Atë botë Hoxhi Idrizi do të punojë mbi 2 dekada si përkthyes edhe hulumtues shkencor në arkivin shtetëror të Republikës së Kosovës, ku do t'jap një kontribut kapital në hulumtimin e dokumentave të vjetra arkivore nga periudha e perandorisë osmane. Përndryshe, Hoxhi Idris Kakruki ishte një poliglot i spikatur, i cili zotronte disa gjuhë të huaja, veçanërisht gjuhët arabe, perse, osmane dhe turke. Sekondemi edhe kontributi i tij i madh në përkthimin e dokumentave të vjetra me vlera monumentale historike shkencore. Vitet e fundit të jetës së tij, ai u shpërngul në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Chicago, ku punoi imam në Qendrën Islame të Mërgjimtarve Shqiptar. Pikërisht këtu edhe ndroi jetë në vitin 2015 dhe kufoma e tij u transferua në Kosovë, ku varros me nderimet më të larta fetare dhe adhetare kombëtare. Në prezencën e një numri të madh bashkadhetarësh, Zoti i madh e mëshiroft na mshim me xhenet këtë hoxh famë madh shqiptar. Amin.